S'ka problem, azhurnohu më... Nuk jam azhurnuar, ja, nuk marr përgjegjësinë. Dakord. Po, ore, meqë na ka marrë malli atë kryeministër, s'e kemi parë ndonjëherë, nuk kemi ne ta puthim një herë, se na mori malli e bëri dhe. Edhe duke qenë se ai Ju lutem. Ju lutem, se ti edhe po erdhi s'e mbrin dot. Duke qenë, o shoku Olsi, duke qenë se ai kryeministri nuk e di, na nuk e vjen ndonjëherë këtu. Unë po e bëj, po kaloj, po e ndroj pyetjen. Por gjithsesi te ASHK-ja duhet ka një kullë roje atje që po na fut frikën gjithsesi. Jo, kishe tim përpara apo si bëre dot gjë kullës e? Nuk ja qellove dot kullës. Ore, leri këto ose mirë. Po kulla rojes shikoni ju, se s'po i dan ato pa i 500, që ato të hollat, të vleftat. Ju lutem, pyetjet. I nderuar zoti ministër, po jo e ta them mund ty që e ke kështu live.